Queen Youtubera, Queen Gamera, mirë se ardhët në Gamecast TV, unë jo Meci, jom të luj su me Rahovecin. me Bleartin. me Bleartin, me Ndritin, me Gafin, edhe me Shukin Corleone, jena të lujt prop hand. Hello! Hello, Machmello! Hadet të njekim, unë e Shuk jena, Ndriti Hello. Me Gafin jenë mshef, i kena 5 minuta, që tash për momentin i kena 4 jo, minuta. Jo 5, edhe 5 më të një dhënë su kini menagjer. A po, a? Ta shine edhe ky Bleart i ky që të shutgonin e paskem. A bon një pytje kështu? Bon. Një dy. Me shka, ke me prek, a me këshyra o? Me, ato? Me. Okej. Okay. Këtu s'ki kujtë. Ma sakë pove të lutë. O, që ku e ku mështi? Kon më rek ishti? Ljok në po venaj. E të përshkujmë, nuk jom këtu, këtë katë nuk jeni. Po djema kam humbur. I humbur? Qysh me qelë mërë vla, qysh me hiu në këtu? Do i këta. Një muzike e kina që. Ka dole këta. Aha. Shuki. Ha. Qërë një? Uo. Sait! A, së përflot kë. Ahahahahah. Gafur. Po djem, ka jeni bre? Ka jeti, ka jeti veç tjetë kalcët diqka. A, me bu me pojnë t'i qka u bo, koko. Ani me bu me marrë që t'uzin e, uzin duhet me marrë. U jam o vla, ha? Qa e ku do vla ndekon? Ha, pjani i vatikujna. Qa muzik që... Aaaa, që? Si që që? A e ndrejt, pasu, po që ka që fmi, ej. Që? A e ndrejt, po që ka që i vogël. O i ki pepa! Që pepësht? Aaaa! Grabitis! Fitume, ej! A hini ti tash, ej! Kuuu, se dita që ush me dik! O Bleart! O Bleart! Urna, urna! A hini! Hadi shukit që dhe pak! Hadi tash po na më shepët! Oshtë ma pa shumë e vogë, adin? Nashtë ma mirë! Ane dhe të ja bëjnë zi të po që ka shfëmi, a i pepa ti! Po më shef ani. A e dhe sa sekunde i kena e? Ja, pak. 2, 1, 0. Kuj e ka? Një shef. Po e një shok bërë sa e në Game Cons TV, unë jam mështë sot e në të lojtë. A gazet ko ke vo, a? Ta shta galë zi qipin. Po djem? Ha? Kuj zove që thirma. Ka e e. Kaj e, unë po t'lupi për sport që... Kaj e një shef, kaj e në të në njekë për ndidi ka. A ta shë e nisa me moj mopin. A qa bo, qa ka. Ishin ka t'i shka. A, qa ko! Ku. Lejnë e qartën, lejnë e t'foli, kur i dalë me gjyks për para, mitë së kulit. Së është mëna? Po që, a, he, këtë ka i. A, qa pështova ti? Se si a gjushe me dyte në atë ganarë. I, qa kom pështu e, po shtrash ke shtrash kallave. Wow. Si t'i shkoj mora nena? Qa muzike e fort. A? A? Sa është? Kushe ka gjun kalash? Shukja s'ka nxjet alo? Stuku ka. Hina unë. Kumit, kumit. E mirë, ku t'dush, ndash me neve, ndash me ata. Hina prop. E mirë. Hina me juve. E! Hine me këta. Meci, ana visht një shen. I vogëllum, i vogëllum. Qe, që kje aty të e dhoma... Shaj ma mirë. Qe kje të e dhoma këtheu. A dy t'ni venin, ja? Ha? A dy t'ni venin? UTE! Që do dhom? Aaaa, s'ki ku ikis, ma. Që? Am, vetele! Të që da dhom, shukit, të që ajo poshtë aty me ljuni me sene, a? Apo tash. On të rupo sita, ma. Ku je, shuki? Betë sajt ka të zëna ku e shuki. Kallat e kallin pak shukin. Apo të usha u bosa lot, boston është. Boston është? A, faldir shumë. Qërë mërë shuki ku e ki gjithë vetën që tua?
I pediku është, pediku është. Pra ke qëtë pull nështë atë qënë, pra ke qëtë pull nështë atë qënë lifti të nëjlëte. Pra ke qëtë pull. A, pëstane, o meci. Të qëtë shtia, po do në me të... A, për një me pëstane qëka? Ska me pëstane këtu. Ko, pas ka meshe, të shkrije. Që shkrije në shkrije driti forët si kur pëstonat. Mikrovalet. E ku shë kjo roni që hini që tash me neve? Pas ka i dikosh kështu, pi... O, ku ku vish dhe e te kam energjin. Vish edhe në një një, mja hina i kujna. Shuki, aje, paketa... Shuki, mos livret... Rëqa ty... Shumë mirë, kje? Shumë mirë... A jo mirë me cja? Shumë e gizet që të venda. Pozita 0-2. E, pa mdo e, kur së më kishë shkumenja ti mu bo që shtu, ha? A mo qëre, për mu bo ma interesant, më bas 20, kur bo të 20 sekonda mu kry, thuju. Hej! Po? Ah, shkolla. E dyta era që po të mytë graviti. Ka shuk i be. Kush o që kjo roni përbër? Aty në Sever është me neve. Po dhe? Jo, hi me... Me përcel, jo e në përcel të kush neve. Po dhe u hi, ta shknasit. O roni, a e din se e në video, so ka din. Po preke kën edhe foli. Cë, kë, ga po shkall me foli këtu si në kam tërë? Si, me vëm do këto, me kë. Test. Me kë? Me kë? Me C, me X, me X. Lë, Roni! Roni kush je, pra ke X-in edhe fol. Roni kush je, pra ke X-in edhe fol. Po ga fur, ati... Roni kush je, pra ke X-in edhe fol. Roni kush je... Sko mikrofon falni. A e din se ki thuj Lizhin je i në video pa të atyre? Po ne ki vet që ki në video. Pse se ke respektur Lizhin e youtuberave. Youtuberave. Nësi jo shkori të shpia. Ta shrija ty. Ta është rria ty, mirje. Qe, gafi ku jam, gafi! Nesre... Ku e kom di që është qaj e ka rrika, bre! Kom di që e ka rrika. Po se shaj sigur. Edhe njerë pa le, mas nga po me i servera, mure nesh, servera, mure nesh. Te duham shumë. Edhe Bljart ju mundu me fol, diqka pos foli. Pe kini prek, X, C, V. Z, po. 5 sekonda, 4, 3, 2, 1, jena ty u ljup. E, që shë patem një kjoj, Ronja, që shë pat? Kalzom ku je? Ku jem shef? Qërë aeroplani? What the fuck? Shka me kje mapë kështu? Fani që kom i djem. Falin që kom i tjem që do t'i t'i pëshy. Jo mar hajt se nga u ki doshti, ri luj. Kjo dosht, po u dosht une me dal, pi që s'po mui me dal, aha, a o dikush i tu? A po mshe dikush? Ik më bja ty që ka të bati. Aha, a po mshe dikush? Aha, mësë dikush vazhde. Pini. Shka o të bo qaj me atje me pajser. Me pajser, dikon pe... Me pajser do duli e u qel dera. Sa kom energjin? Ta shë tu e capet me pajser. Aji, gafi, po bon fore dhe ti mërbur. E kapi një paket në dor. Edhe një paket në dhe e kapi në dor. Apet paketat e mdoj api kapi në dor. Ape një djep që ato? Ka dole, ka dole. Nije. Hajt. O tu i pnall të lifti. Që një e një dhe shto? Osh tu e pru liftin të posht, po hypen lift, po dhën me hypen lift në tokët. Dikush u hiq tu, dikush... Po pjera të pikë qyr. Kush o për që kjy? Zdi! Paketat... Të në thojnë shnet, shnet pas që tjerë thojnë. Shnet. Nësu hi dikush. Aha, a jetu e njek dikona? Kuku? Këpër! Këpër! Për të se në trubullaj. Në hupi dika. E, kush është kë? Vesh pak, njeni. Shuj se në hupi dika, bre. E kontrollu shukina. A, një dina i kush ato?
Këto në on shuki, këto në... Aha, qka ka bot, mor vla qka e tur shuti që si sende? A binina? Po më e. Aleluja. Pra ke edhe njerë të kalëzojnë ty diqka. Okej, që pajtë shu edhe njerë s'ka me lonë. Ka e një më shefo trima. Nuk pi gjej. A e një me veci? Roni ka je, tragom të vit, ta e ki... Kusho tu i kop me këta kontinjera kështu? A ti veç po ndinë, se si e tu po? Ure. Veci, sërëzisht, a pinin qëtu? A pinin qëtu zona që pipaj? Jo. Qërë ton kjo mape? Unë s'kom dit që ton kjo mape? E, jeni më shef keq bur. Ja, valla, për para shive ju këm shef, mështë një e gare. A shuki ka e të një... A jes pështu! Shtu e... Ka e të një, diku shtak kuku, në ashtë e më kuna ofër qëtina, ha? O, ik, kuku, të vjeko, të vjeko! O, e ndrejt... A, që më ka të të vjeko... A të gjirë, a të gjirë! Masë, dil pi delës, dil pi atë vjetë. O shuki! A me të si, djekum, djekum! Ika! Ja, ja, si, kish! Ta ka të ishi u ikë! Ku, që pas ke bollom që tune e... A përshë që u ikë, mërë burë! Upëm këtarë. Hupen, hupen, hupen se në më shef, së po livresin. Qëfar të më shef një alla ile. O, kuku. O, ti ka këtonë, o. Shuki, shuki që të këpo. Që që kërja? Vete, vete! Po smuj, smuj se më fitut! A, që ta shi u kalëzojnë e juve! Ki pas granat, marë ki mujtë më malë shu që të me më qa! Jo, e kësha qa edhe vetën! Kërruve, pa që ka i pesha vetësit! Për para i doli! Shukin e komitu në i kaj! Për para i doli, asë mujtë i me mytë! Qëpar, qëpar ka zepja? Ajde, sa sekonda, uuu, 7 majt, 6 majt. O, hek mu mëre. Pse mërë s'po bon me vip qëtu? Adim se zban. Pse zban. Adim se zban. Kuku s'muj me livri të e, e hongra si e. Vros kepa. A, që. Aja nesit me na lypa edhe 4 sekonda. 3. Gjë... Një... E... Zdrow... O e së të nëjlë të parë zote... O mo... A di që me... E... Kështë ka po gravitetin qëtu? A, është ajo, do të rrumë ti tjetër që është me gravitin qështu. Qështë deke me tja shtu? U bo në lakë në dhe rashpi nëjlit. Lakë... Sa pa lidhje... Qështu, shumë ka dole për jetës. Po të postonë të mare lakë në asemi, që ka s'paska. Që banone, mish, pesh. Paska dhe pesh, edhe mish. Vesh kapi. Paska kësi pasullja treja. Ato që s'kapen, dije që s'jena original. Arti, ku jeti? Ble Arti në kinë dhe të ej. Që e hinë? Kuku. Ble Arti vë të e, a? Vecë e sholi është. Pëllim e a? A petra tënë? Shqo së? Dulli ashtë e, dulli! O, i ka më... O, t'ka dulli ashtë e! O, shet! Me shpak! Ku shë kyn? A, më shqipa, pështova, pështova, pështova. O! Alla ki pështu? Ja, ja, ki qitë trusë këj veni. Pështove, pështove ti. E shuki ku është me cipë? Tash i kalëzë, tash i kalëzë.
A, shuki. Shukin e kini, a din ku është aeroplani që aty? A, qka për një veqë të? Kush për një shetë të? Kush për një shetë të? A të dytë kini dhe ka? Qy? Po. Këta mu haropi kom më më gjithë? O të aeroplani i kini ej. O aeroplani pre? Ha. I qëfar aeroplani pre, sërëzisht? Aeroplani, jatë një që është aeroplani i madhë. Më su bo karriga o pedhë. Gati a qilove. Ma vogël si karriku bo. Qëka është ke karrik si ja? Qëka është ke shtu? Apo e ndroj mopin. Që po tush me ndru mopin kursera ka kurser ven. Aeroplani, a? Shoki helikopter ku me dalj. Këta s'din ku është helikopteri më spani. Që s'ma për më qërë. Aeroplani e zëpni e tu i bëjt. Pëndim valla po helikopterin. Aaaa, qa. Erdo gjeli. Rita shuki që ti mos t'i vet. Që ja bëth të ndritit. Opa, për pak. Mo, mor helikopterit se gjina. Po, ajo, helikopter, balona, ku oroni? Që aty po të të që? Që shkoj tash hini t'i ka mrenda, ka do me hini tash mrenda. Ja, ndero, shtove. Që hini mrenda, që duli ashtë të pep, erdo. Ini tash dika. Ik shuki. Jo. Hë? Bye bye. Bye bye. Bye. Bravo. Shumë. Bravo. Të di pse po. Këtu tash na do na më boni send shumë i madh. Edhe çtu që do na më najt, edhe mi prit këta. Ku je me ti? A, ku je ti? Unë është... Kur s'kan me mujt me mëgjeti? Kur heq? I shin vjet? Qëraj që është po këtë në fotele? Mu i shin me mëgjet mu? Qëraj ty u shkollave? 2 euro i ka ne? Qëraj mbi frizej, qëraj mbi frizej? Që, ku është mëne? Që. Që që tu gjujt, që tu e gjujt në tavolina të sende në geja, ej! A me të, më si e ti shku i kuqi. Ja. Që një. Të zyrat je i kini. Të një të eshti kryt në friz. O, që aty gazeta, që aty kafur, që aty. Kush jena, une e ndriti edhe Roni jena, qash. Vala s'pu më mëmi u gjithë, ku jeni mërë? Aaaa! O? Ko bëj i ish! Oj tas! A cuna! Oj tas keq, ko bëm i ish! A te këshim me cën që... Shuj se ja bona bashkë që njonin e bona! Tas keq! Qëre gafi të këshirë... Qëre qashtë? Qashtë hypë në tavolin? Mere kompiteri me veti, a s'ki kompitera? Le ati, gjuje. Se më kamoj me këshurme. Po. Ko pëzitë, se më kamoj me këshurme. Gjuj një bom qëtë. Qëra, pëshet tash njerin. Gju. Qëra. Shkoj t'i kanë koridore, mur një vozne. Ka është punë. A ti e qaja? Unë e kështu të shku në bas. A din se hedh shumë pak kom, a din? Se i kisha dalë. E kom tranu. A, që e gjeta qëtash? Jo e ko. A mund nësh me po qëtash? Qere tu marrë gota, qa o tu marrë qëtë të tavolina. O, dhejnë ti kja. Lemurat paket se ndosjet aty, studentave? O, që e për mas e kik, që e kutia për mas ka pur? Që e ati e për bob? O, për mas. Trejtë atje të ora. Djafë. Drej, qatë ty. Shukim o si që jelë, qëpër këtë jezavë. Ma, jera mu që.
Ja, a veç unë ti në gafë, ja? Dokët. A e to e pa që shëtë të tikë, vetëm. Që... Qo kam Venera e mirë, se lullë jëmë. E, më bloku t'i shka mu, ve. A, zgudzojën e me livrit pishtujt, a tu ka bloku, a s'tu ka bloku. Po më bëndë mu? Po, po, t'bëndë, t'bëndë, livrit. Po të më bëndë. Se t'u bloku? Du me thonë këta e kena fituna. E kajnë këta dytë. Kordone dhe Blardi, ka jeni? Jo, mi deke. Dite në mirë, na. Qysh t'i qëtë, qysh? Unë e tuin lartë. A për një me o blokove gafja? Sot të mbosh ka pëti. Gjuj? Sot të mbosh ka pëti. O, nuk bi besaj këtina, unë heq nuk bi besaj. Hajt t'i vrit ti të sho? Ko, nune, a? Unë jem t'i heq në basë, sot t'u mujt. A pëshesh, e në këtina ju ka bloku? Se edhe neve nuk ka bloku grafika. Jo, valo, unë e muj me livrit, sa... Hajt livrit? Hajt shko deri të ofisi? A me mytë kjo, a? O, nuk ka bloku neve grafika, kjo që shka met online, a qështu? Ja, s'po besoj, deri sa skryen qëto sekonda, meci nuk livret pishtujt. Se hongra! Qështu, gafi! Gjo paketën, gjo paketën. O, Batjala e të gjujt aty, bravo, bravo. Mësë gjuj paketën, gafi. Mësë gjuj paketën. Hyp shkollave të nete, qashtu zemë. Qashtu. Meri jere pak lulleve. Që shkove lërgë di ka së pëllu në të poshtë, sash. Jo ka uq, jo ka uq, gafi. Ti tome veti, dalj, dalj. Që ku është, o, gotë është, këteo, këteo, këteo më nabë, gotë. A, shef, gotë të tebë. Qeku, qeku, e të që të sunet një moj? A, hongre, tash, tash për dalj, që? Që? Që për mas, për mas. Jo s'ko si, a jo. Jo, më shefën të tash. Opa. A, dhe s'tash me cia i gati. Kusho, kusho me neve, s'tash. Unë e Roni jena edhe e ndriti. Roni më shëfëm, njek mi mirë, ti e rënë. Ti e rënë o kaprallë, ti e rënë o kaprallë. O, krem banane. Shepa une. Ajde. A e nisi? Ajde me ti. Kuku. Une nisi diten me ta. O, që që që? Ajo, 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 duka si, ajo, ajo. Njekë një mos mileni. Ajo. Unë jam shtita me Nutella, unë jam shtita që e fërë. Qërë Roni, pesma, oh, bravo Andrit, bravo. Kuku. A mi ti vetën? A mi ta, mi ta unë e vetën? Jo, bashkë. Qa ty rriti, mos li vrit. A mo mos li vrit, unë tonë kohën këm li vrit. Shdryp poshtë, pak, shdryp poshtë. Qe? Kujem, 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 kujem shef. Mere qa to, qa ty, të bardhen, jo të kuqe, po të bardhen, mere. Qëto? Ani. Bordhen. E. Po s'librit! Të kompiteri, meci, të kompiteri, të kompiteri, meci! Aji, kuku! Kjellja se s'ka po, rriq aty. Futesh aty, futesh aty vartë. Ik, rriq aty, se s'pret. Po thush që aty duhet mja futa? Po, të kompiteri. Të kompiteri. Rritash. Qëtu është? E po ato librit. Am po ato librit, qëfar fore. Qështë që to zinëzit, që to zinëzit, meci, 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 artja! Qërë mërë, e sërita, qërë drejt me ty! Artja mërë, arti! Qërë mërë, o, qërë mërë! Qërë, a! O! Ikë, ikë, ikë! Arti! Vete një mërë! Artja të nëtë! Kukë sëtë dëmë! O, së po mundur se... O, vete një mërë! U kry, jem shef, kur së në gjithë? O, ikë janë e, meci! Ku, s'po muj me gjithë, s'ka pas shonës aji. Bravo, bravo, bravo. Valhoka, valhoka. S'ka, bravo. Se shëshën nëzit e kipazë. Jo, valo, se ku po. Ku kjoj, paketoshi. Gafi është taz, taz i kaltër të është. Ku pe din? O, Endrit, o, Endrit. Fri kamo të lytë për ato të e ditë. A, Endrit, Endrit. Pasha zotën ju. S'ka dërt, a i me mu është. A me pyrë është ta? E pava pak muare, e pava pak muare. Ooooooh! Shka patej. Shka boni me kjoj Roni kështë? Shka boni me kjoj Roni kështë? Shka boni me kjoj Roni kështë? Qile bënim të kompiteri?
Që që meci, meci, mos të qajo, që qajo të azit që aty që e shkile, jas, kaka. Ha, radi, që ka mërë vla? Meci, ma, mos gjë, mos gjë parive, meci, ma. Sasht, sasht, ja. I pjatë, ka dalë, veç. Ha, qajo, qajo, ha, ha, ha. Mos të qaj sani i porn? Po, po, qaj, qaj. Mas fotelës, bat. Mas fotelës, qaj. Om, shefen, kratika. Një pike borë dhe vore. Po, të pike borë, bravo. Qo që ke lullja për mi? Që ke lullja për mi? Qa për këta për mas, qa të kuqen, të kuqen me cip, kuqen. Ha, qashtu, shkër t'i. Kasht, kallë dhe me ty, umë shef dika. Ha, qashtu, me. Hini e në dikush me neve. Hini e në dikush. Ha, qa, ty të kompjuteri. Ha? Ej, nalë më radë tritën se po më qërojsh, nalë. Po, mo të paketa, mo. Ik pi paketës, ik. Qashtu, ik pi paketës mërë. Pa, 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 le paketën, le. Ik, ik pi erorave, ik. Tu ka si, meci, tu ka bloku. Që më bloku e? E, më bloku. Qa është to, meci? Qëri kompiterat? Dik piterës, këtë obre për mas, këtë për mas. Mësë është këtë telefoni? Pire 044. Qa është to, dilen dhe dhe... Që është smuj keme kap që ato plumi pak pare, mërë burë. Mo mësim që paketave, mos është gjina. Kanë faja ta. Ndika umë shef kë. Ikë pe pjasaj të kuqës. Mosim shot tokës pa lidhja ome. A, jo tokës. Aj. Po të më qyrë pe ketë jetër onës. Jo, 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 qëko, ka, ka, meci, e të shkona, që aty te kuqëja. E të shkona, jo, jo, ne, ni, ka e kunder ka, ka e kunder ta, ec. Qashtu e? Shua? Qërë ka e majta, qërë ka e majta aty në zikë. Qërë e majta, qërë e majta, qërë e E s'te shkolla të e majta në zi të ki, një ta si kuq. Ka e majta, këshur ka e majta ju ote. Që të orës? Një ta si kuq, që aty, që aty është? Ku mëra që aty fuq? Ne, ne, që aty. Ri që aty gafi, ri. Nale drita, nale. Qërë mërë së kashë. Qërë të lasi i kuq aty. Po shumë mërë unë e sen. Që shta shë poshtë. Që shta shë poshtë, se s'kum po mërë. Shisha mërë. Shisha mërë. Ti është e ma mirë nështëta. Hadë po shkojmë qatë vend që aty ku kesh une. Qka mu bo me mua? Bënu që si, si kur... une, prejtë. Jo, jo, hadë, hadë, kohet. Prejtë. Kuku edhe nëmë sekunda. 5. Hajde. Që tonë këto karika në zyre e... Ku jeni? Ko jeni? O s'ka blica. E ku mora që tu pi zyres? Që, që? Ma, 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 Un po kom qef me livrit, burë. Atë rishtu patë! Për e për që i ka je, bravo, rishtu. Ku i gjete që të vend. Ku, ku, që është zita me ardhë une aty? Që që, ma më sërinë shkolla ashtu? Më sërinë shkolla, po dhe. Që po këcen e, që po këcen. Që po gjun, që hini dika, hini dika, hini. Hini dika. Hini, ka po hini më rashtë? Hini në tonë. Asa mirë. Kuna, në shmontune. Bat, ato më t'kallë dzuhë ku kja i pak pare, që se shushe ti? Ku? Konë janë të e lypsh tash, Ronin. Ka që shko... Delë bërë Ronin, se zdin me lypsh. E Ronin. Që ku i kini mbasë, mbasë, te frizi, te frizi. Te frizi paket është. Që shtu, që shtu paket e ki, mytë. Që no. Po dhe ajsnin gjina e trastova. Roni, unë të kom trastu më fali. Qëpar trastavi? Qëpar trastavi prës? Ani që shka shkru në... Këta e po atë dëlim që e i kështu pa athi.
Olha que jacata, tu me dizes os polícias. Chupas paquete. Chupat, tu nem como, tu com o cone para fora, viste tu? Leti para fora, pret, pret. Tu com o homem, tu, que só que nem na. Tu estou o cone. Co? Tu estou te deixar-me que tu. Já, se quis a chance, não é posso, tu. Tu estou. Me é. Tu. Polícias. Që që shënë shukat, ashtë pëse një shukat mërbun? A të gjena? Që a të gjena? Që shke me bloku kamerën me bëha? Me shënë? Rë, rë! E ka të pajsen për dorës, e? Mos qyrë të ka toka, mo ka shkot, mo? Qani, heste nalt, heste nalt. Cili qoj me pajsen? Qa shto? Këku? Meci, këtë më përmas, meci, që apim pade. Meci, mos shko atje të atat kuqet, meci. E, që a bu mëre? Bloku? Që o bumë re? E mora një top për thot You got a suicide bomb. Aaaa. Bomba. Ha. Mush me gjujt. Qysh me gjujt? Së di qysh. Mas i mera dhe në përtok se ta ikin energjin e zdi shka të bëjnë. Po, do ta ikin energjin. Ik pi paketave me që ik. Qa më shtyti mërë vlasht shtu. Bravo Shuki, që shtu qaj po kom qef une. Jo si mu paketave siguraj. Edhe me fol 3 dit. I pja këtyve t'kuqeve me ci, mës gjoja shto pa njëve. O me ci. Pol me ci me ata paketa. Qfar paketa më? Ljart, mës një brit t'i pja. I pja t'yve t'kuqe që shpelqon bricin. Shukim mës ta një që tonë o ndika. Krejt e kompjuteri jo ndjede, që ka një ndjede ma këtë aty. Me ci jo kuj poti. Që ku m'kapi ej, edhe u largova mës me m'kapi edhe m'kapi bombi e me ej. Kusho qajet të t'kuqet që po pësen dhe? Këta dy të zyre s'kini ku gjo më s'lypri aty unë i për ju kalëzër për qëtashit. Qo kri bre? Ti rria t'je dhe bës t'i vrit. Që jasht të ka bjen full. Arti pse ki t'u përnë? Asi bardhë. Roni, livret pak Roni. Livret pak Roni, livret. Kafi ku jebre? A, kjo është paketash, kjo e bën kaken tash. Jo, valla jo. Bac se kini në shkolla goto, shbac, në shkolla, në shkolla goto, që që kjo goto, që du të paketa në bas? Që që du bas, që që kjo i kini, bas? Që hini? Që du bosh aty të kompjuteri? E pash, e pash. A ju i kja? Ku posh mëne? Ku shkaj? Sti a zve qkaj më bo. I që mos livrit pja të vit. Saj tu dhe sti boj tash pak. Me bo be livrit që shkove. A shë në zyra alo? Ja. Zdi ka, zdi, tash është umbushaj frym, duhet me marë frym tashaj. Ka fur droj po zdi të shpet. Zdi, shka më bo. Droj, droj ma shpet. U kërë. Hini apet, pet lyp. Ha, pishtujt me këshyrë mas mire, jo. Po nuk e shenj njeri të livrit qëtu. E kini, që aty që të tavolinë mranda e kini është një liber. Që u bo karik, shkoni, dulljash. Ku, për masa për para? Zdi ta shkoni. Shuri bre. Ri që aty mos livrit ka for. Që aty të nëjtë, qëto dy limenka, nëzirëni qëto dy limenka, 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 qëto dy limenka. Eee, s'ko une me ekipin tem, jom. Ekipin tem. Ha? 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 Haj, haj? Fuck. Ku mundet me egzistu mundësia më konë kë, edhe 19 sekonda. Gotësht, nishim... 19 sekonda dëro. Ma, bre. Ma bre një mëtë sekundë. Që ku i një? Që kop? Kofer jam. O, së është kur gjohë bre. Kofer, ola kofer. Bravo. Kofer, për para te. Bravo. Hadi ta shpaketavu një. Që në mëna që shpële? Kofer. Hadi ta shpaketavu. E ndret, ka je? Qa ku jam? Që ku? Ku je?
Hajde që aty të zyrja, ku e? Mbas, që ku e mki mbas, apo mshet ikur, apo mshet? Ja, bacu në, u mshet fa dikur një vend të mirë. Ta shta dhe të njekin, i shala nuk më gjojnë. Unë jam... Ale tash, unë jam pështjelci. Je karameli. Unë jam karameli. Karamele. Qa janë isën po këtë? Qëre, qëre të kompiteri aty. Jo të kosi, ajo... Qaj ka bërë njështu bret jam? Si që që ati na pajsi e, mësa dhe s'driten... Ma bre, ma bre, kështë... Gjës ka dhe s'vish driten jo... Që kështu kjo magnet mërë burë... Që jo mërë magnet, në umë, që aj tipi, dytë për dhe s'në driten... Ku më gjeti... Si që tu e gjujt njonin... Ku... A po shumë e cim, që të tret për një ven... U, që ja blit, që nëm qërraj... Roni mirë është, më slivrit... Më qërru... Aaaa! Roni mos livret, rejsh aty ku je! Roni mos livret, se nuk prastoj mo! Që aty qëri, 5 minuta që aty qëri! Qëtuo, qëtuo dika! Ish mos livret që shi ishtu dhe! Unë ku me trastu Roni! Se unë me dek? Me ti trastoja prap? Jo, jo... Ba dhjo... Që ku jon kratash? Kjo kjo ofër shumë roni, a? A kjo ofër shumë roni? U me ti mas kësoj që shkom u më shefi, ku e kësame. U, gravit. A ti kalëzaj ku është, bre? Jo, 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 le, të dona me fitu më rëna një loj. Se që shtu ti kalëzu ka është, së mund dhe me fitu. Qikironi o të kajt, a? Qëri dytë picilin ofër, a? Kajt. Bravo, Roni, më slivrit. Shkaj, mytë e burë vetët. U mërzit të lyp njerin. Gafur, hadhe të shkallëzën e ko. Qepit. Së mëj me pa. Preke space 2 era dhe të lerohet kamera. Po, së mundet me pa, kë. Vesh nëse... Më zgaboni me livrit të ashroni heq asë një livizje se ki spektator të këqyrë qështu që me bu me livrit mundet me të po Bol ma e mështë i legojë Ka ka shkon o bjartë Roni Kingi a Roni Kingi Jo shuki Që dit ashtë pleote a shuk Që ku është Ata me të kaldu Pi kaldzaj me ti qështu mas fizit ashtë Mas i kaldza mërë bur E dhe ti bur po bëna e kare Si që aty është, o është një farë glitch i shturi. Jo në frez ne, ti. Jo në frez, që aty të shpuar të është glitch. Pasha valoj që aty është. Pasha valoj. Qërë të tavolina Corleone. Pikturës. Ku është? Saat është, ej. Që saat? Saat është, që saat është. Qërë njënjë të frizi të ujpë nërte, qërë njënjë të frizi, ej. Ku shë kjo, blartë pista. Unë jam. Po, iqë më standi, që hinë tash një zyre. Kësa më bashkë mërë kuke? Kësa më mërë bashkë kuke? Që kë libri zi shtu që u hi, që shtu mrena kësa më mërë bashkë kuke, ku je hi atje? Që libri zi shtu, jo ane. Kjo është. Jo ane, u e gjo ka tavolina, për mas, ka rofti i librave, që kë i libri zi është. Roni o të e bo kaken tash pitute, a? Kë, Roni për mos e bo kaken, Roni, pitute. Roni mos e bo kaken, bo një shurin. Mos të vritë se je hero i kësa i loje, ti ki me fitu, na kena mbindjen ty. Mos e shkullav. Na kena mbindjen ty. Mos e në zonë kaps, Roni. Pju kalcaj, projektor është, që shkuj projekturin të avëllin që tu është. Ma, bre, pëse ju kalcove? Nuk ka kalcu, halon. Ska, burë që nuk ka më i me prit. Projektor është, që që projektur e mi tavolinë O, pju bënë bashkë, ej. Nuk o mërë projektor? O, projektor i tavolinë që. Kariko është. Kariko është. Që është e bomba? Që që iki. Iki, pasas. Iki, se edhe 6 sekunda. Iki, fitona që që. Iki që ashtu. Bravo. Ndallu tash, bravo. Bravo, ti e hero, ti e king, ti e king game. Kena trasu që sirani.
Qysa roka me? Ndropam pesin, ndropam pesin. Graviteti u ndru, graviteti u ndru. Pashaportën tam graviteti u ndru. Ose janë se ka shë, kuku, ki në nënçajtore të nazi. Hade, edhe 10 sekunda. Edhe po gjuhem. Djema, ju jeni të këshirë që të video, është 2 saat jo ka bot, këta kanë me shku mnesrit në shkollë, po jënë ushtarë të vërtetë dhe rinë dhe i vonë me bu video me neve. Myte! Myte! Ka të me shku! Pse pepu, la kryp, pse po dje shuki me typ. Shuki tjetër shtu i të kompjuterat. Shuki, rip, shuki. A kini vdek kjo dyja? I pastrum na ata dy. Kuku. Deri nesë të rriqa aty ku nuk punën me gjithë, që unë të një mojtash. Kusho kjo tjetëri? A, që. Qëka? Haropi kom, këki ja sofët. Una? E, kur pja froni kështu, kur pja qëtë shenë, kur pja qëtë shenë, a ja qëtë emnin, po? Jo. Po. Po, ja qëtë. A, mdo këtë se livriti dikur shtuna. A ka fur shka arë ti të unë e poshë, zotin? Jo, munaj. Ndo, gafuri është rip ndo këta. O ti erdhe me mu me gotë aty. Pse një habit dytë ju kanë hongër sekundë. Kanë drujet, futja për dikush një granat qëtu? Jo, unë ja futa pak barë dhe disha. Po tash s'ki që a than? Iq, mos t'i vrit për aty, ku je ti që mos t'i vrit? Tash na i him, e, bac! Ka dole, hati një kohë, këshyre. Për him shpejt e shpejt që të vend për kontrollojmë. Qëja këti zolë? Qëka këti zolë mor vlo, ku i ki marë ti qëto? E ka shliru unë ashtë ta kaluj shumë. Ku shke që kë? Roni. Roni. Ku i ki marat zolë, ama që atë zolë e. Blartë, nishje blartë. Mos menëm së shka dare. Blartë i veç mos të dzenëgjum i burë, se kime shku nesër shkollë. A, nësë është problem. Apo në ndimoni veç pak kërështë, se na ju ndimu më thamë që është liber, a ju konë liber. Jebë, së është nevoja. Cili është me zolë e? Une. Meci, për mas, meci. Ai, ty nuk besohet. Mëse ka bat kuqen me si. Ti, ej, ti e rip, ti veç mundesh me komentu edhe me më përcil qështu me kamerë. Mo me si, këtheu për mas. Mo amare dis njeri. Po e shkon patriot. Drejt, mëse ka pakirat e në drejt. Shuj për mos ma shumë. Shuj bre gafi posh, zot e req aty këqyre edhe shia. Jena të talip shok, imi ta vra. Haropi kom që e gjeni. Me si, ik pja ty të bre. E pse shkova une as njere në zyre. Qa ashtu, hefa, që është të gjatë asë drejt, që shtu e ki? Qa e karika o e rëgjune që të fiti? O mos dela që ka të bonën që të... Ka dole veç, ju hi... Le karikat me zi, leve karikat... Ej, që tu... O s'ko për që? Ka për kur gjo të karikat, o mo... Me ka ty Roma këta komitera kërë... E, që tu... Ma lidhe për gjunë shishës e... Mos i qyrë fletat se s'ka fletat kur gjo... E, e ndrit, pa e shtu e ndrit? Pallë. Që preke qëtu që t'ka rikë me po që shpeqet njeri, na frohë të tavolina. Me e, preke e. Po, pesha. Që shpeqet mërë vlo? Po, e di. O, lea t'ka rikë ome si. Para mdo që shpeqet njeri. E, a ka mëndësi me po kështu? Me thonë offer ose në zetë, kërje në offer. Nime. Ta që një vëtof, a di sa fërti. Stop, ose në zetë. Pse ma qitë ke njeri mërë burë? Okula, okej. Ka zëna një qështu vesh. Tja bojmë një tjetë i pak ma hollaj, se shumë për zgo. Shumë për po t'jemi. Po në zetë. A ti shka o tash Alaska atje. Ta, o më stuni Alaska e sa në men, po stuni në zetë ose fërë. Pra, se kom energjinë, du me thonë, vesh një. O, po, mësë ju beso aty në burë, mësë ju beso. Qendri, tash në zetë, kanë zeti, po shka qendri. Kanë zeti? Tash në zetë, në zetë, kukur. Fabrika furbe. Endrit, në zetë, je endrit. Tsunami ta shumë. Meci, shumë cet jenë, meci. Aji, po u kola, besom. Unë më griva. Po bëse që shfarë femna, o meci. Ja nisë të kaftofti me shumë. Ja nisë i meci të eftofti me shumë. Po nuk jëmë të të besu gafi asë një fjallë. Pa shë allojnë, po të kalëzoj që i ndrejt. Shtu pitofi, to unë e s'ka ofti. Ndrejt, ndzete ki, ndrejt, ndzet, val. Shuma? Val. Hade, që të 15 sekunda të qoj vetën. Vulkan. Qa? Dhe gafi, bre. Bravo, Endrit, fitum, që unë jo? Të i kalëzu me e që të kjoj bëtët s'po të besoj. S'besoj unë e ty kur gjo, falë.
Ti shako mu bojës tash me t'i posh, Allah, një shkëshere. Pse më rëvlo po bojën e unë e gjithë. Edhe sa edhe 8 sekunda ka na? 5 sekunda. 3 2 0 Ajde, me bismillah. Mështë me gjithë pash. Kontrola, krejt kontrola. Qëtu që atu i këshyrë tret. Njo njo dullë ato na. Ha. Ku e gjeti? Roni pse më rëshkove? Ka harë shkoj këtu. Ik tash. Sa keq është përbën më bëjt dikëtë. Lera, lera. Jo s'ko si... A që kam vjen era mirë me ci. A lule ja? Në lule të i nisja. Kuku. Lala ma shqeua me me mdje dhe luna. Nice, vendi nice. Jo s'ko si, ajo. Që i tu kontrolu të frizat e të sendet e vendit e. Që tu i qu paketat, lejmur paketat. Ku o mërë kjo? A në mushit me më gjithë. Ndale dritën e. Ku, qështë se kanë bom për me kontaktu në ti diqysh mërbur. Që, mësë këtë mërë? Mësë këtë, mësë i kap kardi ka se s'pët kojgje. Që, mësë i kap kardi ka se t'veç për hiqë. O, du t'gjok. Ku jën shku, ku jën i shku, hade. A jën shku, e ndrejt mos i bo lule ka pa iri. Unë t'kallzova, dojnëm bashkë që me mbjet lule. Qërin zyre tret ko ka ne. Si kap librat për bur, ku sa pa lidhe dhe shpi kap librat. Si e ti i shku, dhe su, po mos i kap. A vdeka une. A jo, mre. A i gjutje dhe shku. Që njëri të mbajt ka një nërbërlogit me veti. Zet, nëzet. Shumë nxet, vale. Shumë nxet çaj me kont brlogit. Vale ki je, ti me drit që me dhen, vale. E më shka nese, ptaft, ptaft, ptaft. Nxet. Roni që e ka bëna e mirë, shkuj që ty, vale. Sa vjet i ki? Nxet, vale. Nxet, nxet. Nxet. O Roni, atë të bojmë pak mua bet burë, së kam rinjët. Sa vjet i ki? Nxet, nxet. Qa o bo? Shko ma në shetë. Aji, që kjo magnum i veç burë për mjët vetën. Qërë kjo me shotgun, qërë kjo me shotgun. O pat, unë të mështë të kodë zyë, hiqë. Po edhe unë e më krejtje tërka, e pisha krejtje tërka, qërë kofera tu i gjujte. Unë e pak o zyë, hiqë. U qartën. U qartën, apo qartën. Bravo. U, që e gjujti limenkin e. Jo, jo, s'jom kufer, ma s'jom bi kufer ashtu. Që, mësë gjuj paketat të me. O djallë, mësë gjuj paketat. Që tu i kontrolu limenkat, ej, mësë kontrolu limenkat, lej limenkat rahat. Shkoj. Ej, se kur që ose ka t'boj. Kur zhjo s'dil. Që raj u blokuaj tjetëri. Që ra paketa ndërmate. Hajde hinë zyre, hajde hinë zyre ko me këtysht ashtë dy herë. E qka jeti e ndrejt, përshkru ma vetën qka jeti, që përta përshkru edhe une. Jëm një sen që monë shumë sene. Unë jëm një sen që pihet, edhe jëm gjysk, edhe jëm i kaltërt edhe jëm i bardh. Ceva, a se pove a? Hajtë këshirë ku jenë, e jenë zyre. Po, në zyre. E qka thaj me cilë njerë, sës? Unë e thash jëm një sen që pihet, jëm gjysk bardh, a, po të shë? Tomër, më si e? Po. A, diqka jëm unë? Unë jëm një sen që monë sene shumë. Libra, dokumente, adin... A, ti asi rafte. Raft, po ju rafti libra. Rafti dokumenta. Rafti dokumenta. Që që të një lule më ka afru afrë. Oj, lule, lule. Ko, ku krejtëm të kalëzua, së krejtëm. Pasha Allah. Që u hypë në tavolinë në një gjëna. Po, po, shë të tavolinë. Leka i kënë. Që aty hanë bukë që aty hypë me kërë. Qërë, që po vitë ti? Nisu ka ato nga ka... Del pi aty, që po vitë. A dal! Qërë, dhune, adë po shkojmë zyre, hec.
Qarrëm zyre, qërëm limen kjo. Që mbas e, limen kjo, mbas. Që po limen? Qërë, qërë. Të zhë që rafti këtu. Bravo. Shok më mërmen, jësë ju ka pëlqy që kjo video, mos rënë me bo share, like, comment, edhe shijem video në ashme.